8 miliard lek. Depozitat gjatë vitit 2021 njohën një rritje përkatësisht prej 11.4% në sistemin bankar dhe pothuajse 9.9% në shoqëritë të kursim kreditit. Deputet, ju lutem. Deputet, ju lutem, vijojmë me raportimin. Depozitat gjatë vitit 2021 njohën një rritje përkatësisht prej 11.4% në sistemin bankar dhe pothuajse 9.9% në shoqëritë e kursimit.